Qendra e botimeve zyrtare, institucion në varësi të Ministrisë së Drejtësisë, rregullohet me ligjin nr. 78 të vitit 2014 për organizimin dhe funksionimin e qendrës së botimeve zyrtare dhe akteve nënligjore në zbatim të tij. Objekti i këtij ligji është përcaktimi të drejtave, detyrave dhe përgjegjësive të qendrës së botimeve zyrtare dhe të institucioneve shtetërore, të përfshira në procesin e botimit të akteve, si dhe i procedurës për botimin e fletore zyrtare, të buletinit të njoftimeve zyrtare, në formatin të shkruar letër dhe në formatin elektronik. Ligji parashikon se kur është i nevojshëm publikimi fletoreve zyrtare dhe sistemi informativ i qendrës së botimeve zyrtare nuk është funksional, vetëm botimi i shtypur i fletore zyrtare është autentik dhe prodhon efekte juridike. Më duhet një kod penale dhe një vendim që kam të shkruar, më duhet ta marr këtu. Me mbaru, të një më fund të nëtorit, bëtohen tjerë. Duhet dhe një vendim tjetër. Po, ne nuk kemi gjendje fetore për momentin, se kemi printerat jo nuk funksional. Se në të gjithë, të shpërdërimit komplet. Nuk kemi. Kjo sistemi jonë është... Lekit jali numër telefon, momentin nuk kemi. Se po bëjë tenderi që të verë në punë printerat. Do më thonë, në keni problem printer se marrë do të sotën? Jo. Se kemi asiloj fetore të të misë të dyshit, asë një fije. E, ku, po sa ka, sa ku ka që është? Do godi i mujë. Thonë, që ti që këtonë, në pas probleme dhe me sistemi përë. Që është akuar? Një lejër, si e printum ne, si e printove në lejë. I ka shkunturin e të? Jo, nuk punon interneti. A dhe nuk i ka shkatru, gjithë që kam. Kompjutrat i ka shkatru. Orina? Në kafe janë. Kanë që në lejë? Një ditë vjen interneti, 3 vjen, një ditë vjen. Nuk po hyjdo tek faqja juaj, kam provuar edhe para një javë, faktikisht nuk më hapi, nuk e di pse ndoshta. Po, një restart ndoshta mos ka kërkesë. Unë mendova thash mbase është hakuar faqja. Jo, kemi kërkuar pas probleme të gjithë kur ishte problemi kryesor i sulmit, po që nuk funksionuan kaq kohë, po tani jo e kemi faqja.